Katërshe, jep notën vlerësuese. Kryeministri Hristian Mickoski për punën e tij dhe të qeverisë së tij në këto 10 muaj. Ai thotë se ka hapësirë për përmirësim dhe kërkon durim nga qytetarët për të parë rezultatet e para të kësaj pune, të cilat tha se vijnë ngadalë. Mickoski paralajmëron linjë të hapur në Ministrinë e Brendshme për qytetarët dhe për bizneset që duan të paraqesin korrupsionin. Në përgjithësi, ai thotë se shkalla e krimit është ulur në mënyrë të dukshme. Jam i lumtur që për më shumë se 10 muaj ne nuk kemi ndonjë skandal të madh korrupsioni që ishte karakteristik në të kaluarën, po ashtu duhet të jemi lumtur që një pjesë e krerëve të komunave të koalicionit të drejtuar nga VMRO DPMNE tashmë për të 4-tin vit nuk kanë akuzë për krim dhe korrupsion, që duhet të them se kanë treguar jo mënyrë ballkanase, por mënyrë skandinave të drejtimit të institucionit. Jam i lumtur se si funksionon sistemi. Do të jepja notën 4 duke nisur nga 1 tek 5. Si profesor nuk jap 5, sepse mendoj se gjithmonë ka hapësirë për përmirësim, tha kryeministri Hristian Mickoski. Në samitin Maqedonia 2025, kushtuar kryesisht zhvillimit ekonomik, kryeministri foli dhe për eurointegrimet. Sipas tij, sektorët përgjegjës, Ministria e Jashtme dhe Ministria për Çështje Europiane bëjnë angazhim serioz dhe kërkojnë mënyrë për të tejkaluar gjendjen në mënyrën që të kthehet edhe dinjiteti. Do të ishte budallallëk që të flas për diçka që ka ndodhur para 10 shekujsh dhe në anën tjetër të flasim për inteligjencën artificiale, për shekullin e ardhshëm, për diçka që paraqet revolucion në shkencë. Për fat të keq, kjo është pengesa jon. Pengesa jon për një pjesë të vogël, për një pjesë të papërfillshme të Bashkimit Evropian, është që jemi Maqedonas, por ne jemi Maqedonas krenar dhe do të vazhdojmë të luftojmë ashtu siç jemi, u shpreh Hristian Mickoski, kryeministër.